Prej edukatës gjatë atyre çështjeve që pranojnë debatin është drejtësia, shfaqja e drejtësisë dhe thjeshtësisë. Allahu thotë: "Ja ejuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist." O ju besimtarë, qëndroni të drejtë për hir të Allahut dhe dëshmues të të vërtetës. Wala yajrimannakum shana'nu qaumin ala alla ta'dilu. Mos ju tërheq juve armiqësia ndaj një populli, duke u sjellë në mënyrë të padrejtë. I'dilu, tregohuni të drejtë, huwa aqrabu lit-taqwa, sepse kjo është më afër devotshmërisë. Dhe frikësojuni Allahut, Allahu është gjithënjohur me veprat të cilat ju i punoni. Imam Maliku ka pas thënë, Innama ana bashar, ukhti'u wa usib. Unë jam thjesht një njeri. Ndodh që e them të vërtetën, ia qëlloj të vërtetës dhe ndodh që mund të gaboj. Djali i Imam Ahmedit e shikonte shpesh Imam Ahmedin që bënte dua për Imam Shafi'iun dhe i thotë që ti shpesh bën dua për këtë imam. Si është puna e këtij imami? Ia kthen Imam Ahmedi duke thënë kana Shafi'iu ka shamsi lid dunya wa kal afiyati lin nas. Se Shafi'iu ishte si dielli për dynjan dhe si shëndeti për njerëzit. Pra dijetarët janë udhëzuesit, orientuesit e njerëzve.